Ritakojemi sërish bashkë së nderuar me A2 Sot dhe edicionin informativ të orës 14, një fillimisht me titujt kryesor. Seanca e sotme parlamentare nisi me betimin e 7 deputetëve të rinj të opozitës. Listës së të pabindurve pritet të shtohen të tjerë, duke e quar numrin e opozitarëve të rinj në 16. Jashtë kuvendit, opozita kishte rezervuar një protestë simbolike me hedhje kapsollash, pankarta kundër qeverisë dhe një banderol ku shkruaj Parlamenti i Krimit. Policia kishte marrë masa paraprake duke rrethuar kuvendin. Paralelisht me seancën parlamentare, bashkëavionte takimin me banorë të Peshkopis, lideri demokratëve bëri thirrje për pjesëmarrje masive në protestën e 16 marsit, si e vetmja mënyrë për të larguar qeverinë e lidhur me krimin. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev mesazh opozitës shqiptare: mos pengoni integrimin, unë nuk veprova si ju luta Bashkimit Evropian të jepte dritën jeshile vendit tim. Gjatë konferencës Rama foli dhe për influencën ruse në Ballkan. Dialogu duhet të vazhdojë pa u lidhur me taksën. Ky është mesazhi i kryeministrit Ramush Haradinaj për shefen e diplomacisë europiane Federica Mogherini. Një ditë më parë ajo tha për Këshillin e Sigurimit se raundi i ri i bisedimeve do të niste sapo të hiqeshin tarifat. Pasi refuzuan për herë të dytë idin e rinegociuar të Theresa May me Brukselin, ligjvënësit britanik votojnë sot për mundësinë e një Brexit pa marrëveshje. Bashkimi Evropian reagoi me zhgënjim ndërsa opozita kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Dalemi tani më gjërësisht tek zhvillimet kryesore të ditës. Seanca plenare vijon diskutimet që prej orës 10 të ditës së sotme, ku pjesë e tij ishin dhe 11 deputetët e rinj të opozitës. Disa prej tyre morën fjalën në kuvend duke u shprehur se pranuan mandatin për të shërbyer vendit dhe jo partisë, por nuk ka zgjatur shumë prania e tyre në sallë. Ne do të shkojmë tani në lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Elona Gjylmi, e cila ndodhet në kuvend. Elona, çfarë po ndodh aktualisht atje? Nisa, në fakt, në 4 orë punime parlamenti, pothuajse të gjitha janë shfrytzuar nga deputetët e rinj të opozitës për të kaluar në kafe. Gjatë gjithë diskutimeve në seancë plenare, ku deputetët e magjorantës por dhe ministra diskutonin për projektligje të rendit ditës, pothuajse asnjë prej tyre nuk ishte aty për të dëgjuar. Pas pak minuta shpritet të bëhet dhe votimi i këtyre projektligjeve, ku një ndër kryesorët është ai për rikonstruksionin e godinave të konvikteve, dhe vetëm para 5 minutash të gjithë deputetët e opozitës mbritën në sallë të seancave nga kafja. Madje përfituan nga rasti për të shfletuar dhe projektligjet që pas pak do t'i votojnë. Secila do të jetë mënyra se si do të votojnë, do të shohim dhe qëndrimin e tyre në diskutimet. Më saktë, secila do të jetë mënyra se si do të votojnë, do të jetë dhe qëndrimi që do të mbajnë gjatë seancave të ardhshme plenare, pasi pothuajse të gjithë thanë se do të jenë opozitarë dhe pikërisht për këtë arsye kishin vendosur që të mos braktisin mandatin, por ta zhvillonin opozitën në sallën e seancave plenare. Por ditën e sotme, për pjesën më të madhe, dita e parë e punës, salla e seancave plenare është vendosur në kafenë e parlamentit. Megjithatë, Elona, seanca e sotme parlamentare nisi me betimin pikërisht të 7 deputetëve të rinj të opozitës, ndërkohë listës së të pabindurve pritet të shtohen edhe të tjerë, duke e quar numrin e opozitarëve të rinj në 16, apo jo? Është e vërtet, Denisa, tashmë maggjoranca ka jo vetëm shumicën e cilësuar prej 84 votash, por dhe atë kushtetuese prej 94 votash. Pra, përveç kodit zgjedhor që kryeministri ka theksuar se do ta ndryshojë me votat e të rinjve që përfaqëson opozitën, kemi dhe mundësinë që nëse shihet e arsyeshme për të ndryshuar sistemin elektoral, do të bëhet dhe ndryshimi i kushtetutës. Pra, për të ndryshuar sistemin nuk mjafton vetëm ndryshimi në kodin zgjedhor, por dhe në kushtetutë, pasi është i sanksionuar modeli me cilin votohet në ligjin themeltar të shtetit. Ndërkohë, Elona, ti ke patur mundësi të marrësh një prononcim nga Zeneli, Alban Zeneli, deputeti i qarkut të Kukësit që ka zënë vendin e Flamurnokës në karrigen e tij në kuvend, dhe nga deputeti Lefter Koka i LSI-s, i cili nuk e ka dorëzuar mandatin. Çfarë deklaruan ata? Zoti Zeneli në seancën e 5 shkurtit ishte pjesë e protestuesve që deklaruan se nuk do të pranonin mandatin e deputetit,
Kujtojmë se gjatë protestës të 5 marsit, gjatë protestës 5 marsit, pothuajse të gjithë kandidatët që ishin në listat pasuese të Partisë Demokratike, para se të shkonin formalisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të deklaruar dorëheqjen nga mandati i deputetit, patën dhe një fjalim para sallës së seancave plenare dhe zoti Zeneli ishte pikërisht një ndër ta. Gjatë ditës së sotme ai tha se nuk ishte ndryshuar qendrim, por kishte vendosur që opozitën ta bëjë brenda sallës së seancave. I të njëjtit mendim ka qenë dhe Lefter Koka, i cili garantoi se vota e tij do të jetë pro kodit zgjedhor që pritet të ndryshohet në ditët në vazhdim. Por ju ftoj të ndiqni atë që deklaruan dy deputetët. 5 mars kam thënë që absolutisht qeveria Rama do t'i ignorojë më përpara. Nuk i heqa si presja atij mendimi. Kam thënë që mandati nuk është i imi apo i zotit Noga, po është i qytetarëve. Prap nuk kam ndryshuar mendim. Mandati është i qytetarëve. Unë mendoj se interesat e qytetarëve që ne kanë votuar, unë si Alban mund t'i broj më mirë brenda parlamentit shqiptar, me statusin e deputetit, se sa në rrugë. Ky është ndryshimi. Basha përpara se të merret vendimin? Dëgjoj. Është vendim politik që keni kthyer. Normalisht ne jetojmë në një sistem tjetër, kur shqyqyr zotit, duhet kemi mendime të ndryshme. E para ne jemi njerëz, edhe shqyqyr zotit që ne jemi njerëz dhe ndryshojmë. Mendimin ndryshe pas viteve 90 besoj është Ju ka kontaktuar socialistët, ndërkombëtarët, qytetarëve u konsultuat patëm. Unë jam konsultuar me miqtë e mi, me dashamistë e mi dhe me votuestë e mi. Përfshirë eksponent Partisë Socialiste? Absolutisht jo. A keni kontaktuar me zotin Gjitsi, zoti Zeneli? Ka ndikuar ai në ndryshimin e vendimit tuaj? Zotin Gjitsi nuk kam kontaktuar pas një rast. I vetëm rast kur kam kontaktuar me zotin Gjitsi ishte kur ishte për krah me në vitin 2013, kur unë jam kandidati fituesi vetëm në gjithë Shqipërinë për Partinë Demokratike. Ju faleminderit. Dhe besoj kërkon vëmendje të madhe nga gjithë anëtarët e parlamentit sot, qoftë nga majoranca apo qoftë nga opozita, është riparja e kodit zgjedhor. Të kuptohemi, sot jemi kthyer në qesharak për shkak të këtij kodi. Dhe nëse do të vazhdojmë pra deputetët t'i binden kryetarëve të partisë për t'u emëruar, për t'i shkakruar, unë besoj ky parlament do të humbë funksionin e tij. Ndaj çdo nismë e cila do të bëj përfaqësimin e qytetarëve shqiptarë në mënyrë sa më drejtë, në mënyrë pa diskutueshme, do të ketë dhe mbështetjen e tyre personale, po sigurisht dhe deputetëve në tërësi të opozitës, do ta quaj rastin fjalë. A keni më komunikime me drejtuesën e Lëvizjes Socialiste për integrim? Kanë qenë dhe janë marrëdhënie shumë mira. Denisa, duhet të theksuar një tjetër fakt që javën e ardhshme pritet të mblidhet dhe konferenca e kryetarëve për të përcaktuar dhe grupet e reja parlamentare. Do të kemi LSI-n e re brenda kuvendit dhe PD-n e re brenda kuvendit. Po ashtu do të konfigurohen dhe komisionet parlamentare dhe ai reformës zgjedhore. Do të përcaktohet se cili deputet do t'i përkas komisionit përkatës. Ishim me kolegen Elona Gjylmi live nga Kuvendi i Shqipërisë. Në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, sekretari i përgjithshëm Endrit Brajmllari sqaroi se Lefter Koka me veprimin e tij është vetë përjashtuar, ndërsa Komiteti Drejtues Kombëtar i LSI-s vendosi sot regjistrimin si antar të Lëvizjes Socialiste për Integrim të gjithë kandidatëve për deputet të listës shumë emërore të kësaj partie, të cilët thyen në vendimin politik dhe pranuan mandatin e deputetit. LSI i dërgoi një letër Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ku i bën me dije se çdo mandat i dhënë nga lista e saj shumë emërore nuk përfaqëson absolutisht këtë parti. Sipas LSI-s, dhënia e mandatit çdo njërit prej tyre është antikushtetuese dhe antiligjore, pasi në zgjedhjet politike të 25 qershorit, në përputhje me Kushtetutën dhe Kodin Zgjedhor, qytetarët shqiptar kanë votuar për partitë politike dhe jo për individët. Ndër diskutimet e para që deputetët mbajtën në parlament, më të vjetrit përgëzuan të rinjt, 7 prej të cilëve u betuan sot. Ish-ministri i Financave Arben Ahmetaj u dha atyre një leksion përgjegjësie. Socialisti Elket Hyseni foli për një ndër ligjet kryesore të rendit të ditës, atë për nxitjen e punësimit, ndërsa deputeti Lefter Maliqi, i cili vjen në kuvend nga lista e Partisë Demokratike, tha se Basha nuk do që ta fitojë për ta marrë si dhuratë postin e kryeministrit. Maliqi doli në krah të Edi Ramës në fushatën zgjedhore të 2017-s, pasi Basha nuk e renditi në vend fitues për Beratin.
Gjej rastin të përshëndes edhe të falenderoj deputetët e rinj të opozitës. Besoj që në fjalët e betimit që sapo bët, ka fjalë të rëndësishme që kanë të bëjnë me përgjegjësinë ndaj qytetarëve që përfaqësoni. Nderuar kolegë, veçanërisht kolegët e rinj në këtë sallë që u bën betimin sot, nderuar qytetar, ne vim sot në këtë seancë dhe prezantojmë ligjin për nxitjen e punësimit. Duhet i drejtohem të gjithë demokratëve që gënjen nga kryetari me mandat të dhuruar që ndron të bëhet kryeministër me dhurat. Kryeministri mund të bëhesh vetëm me vota, me mund, me djers dhe me gjitha. Demokratët mos të gënjen me sepse pjesë mbi 80 kam qenë i Partisë Demokratike, kemi sakrifikuar bashkë me demokratët në protesta. Gjatë kohës kur parlamenti zhvillonte punimet, një protestë organizoi në ambientet e jashtme të saj. Ndonse të pak në numër protestuesit kanë hedhur kapsolla dhe materiale të tjera piroteknike, ndërsa Garda e Republikës dhe Policia e Tiranës morën masat përkatëse për të garantuar zhvillimin e qetë të seancës dhe duke penguar personat e mbledhur aty që ta përshkallëzonin më tej protestën. Kjo situatë zgjati për pak minuta, ndërsa nga opozita nuk ishte parashikuar ndonjë protestë për këtë të mërkurë. Ndërkaq kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mbërriti mbrëm në Dibër dhe gjatë ditës zhvilloi takime me qytetarë dhe biznese. Shqetësimet për taksat, për prodhimet që nuk shiten apo ankesat e vijueshme të qytetarëve të përshkopis për mbylljen e universitetit zon vend në bisedat në rrugë të zotit Basha. Më pasaj pati një mesazh për qytetarët duke u bërthirje të mblidhen në Tiranë përpara kryeministrisë të shtunën e 16 marsit, kur edhe do të mbahet protesta e 5 të opozitës në një muaj. Për rrëzimin e qeverisë së krimit dhe kryeajtutit Edi Rama. Fundi i kriminalëve, fundi i ajtutëve po afron dita e lirisë dhe dignitetit për çdo Tibranë për çdo Tibran dhe për mbar Shqipërinë. Dibra si takon të jetë në kryet kësaj peteje. Këtu në Dibër, në shtator 2016-ës, u bë eksperimenti i parë i Edi Ramës në aleancë me krimin. Të shumët keni qenë me 16 shkurt dhe arritët një hap të madh, i dham fund parlamentit krimit. Ja kthy mandatet popullit, Dibrës dhe gjithë Shqipërisë. Zgjidhjen tani në dorë ka populli, por ju ftoj që me 16 mars tjeri edhe më shumë. Merrni miqt, bashkëshortet dhe bashkëshortët, djemt dhe vajzat e Dibrës, prindrit tuaj dhe ejani me 16 mars në betejën tonë për të shliruar Shqipërinë nga krimi, për të shliruar Dibrën nga frika dhe nga krimi, dhe për t'ju rikthyer ju dignitetin, mundësin dhe lirin, që s'bashku ta qelim derën e Shqipërisë i gjithë Europa, që në Europë mos shkojmë me kokën e ulur si refugjat, po me kokën lartë si Dibran krenar, si shqiptar krenar. Shefi i qeverisë maqedonase shigjetoi opozitën shqiptare për braktisjen e parlamentit që sipas tij përkthehet në refuzim të integrimit. Sipas tij zgjidhja është dialogu. Ndërkohë kryeministri Edi Rama foli për influencën ruse që nuk dëshiron integrimin evropian të Ballkanit Perëndimor. Me opozitën në blok jashtë parlamentit qarkulluan zëra për një skenar Maqedonas që mund të çonte vendin deri në zgjedhjet e parakohshme. Pavarësisht se dje ishte në opozitë, sot në krye të qeverisë maqedonase, Zoran Zaev mbështet protestat, por kritikon opozitën shqiptare se nuk dëshiron integrimin e vendit. Nga konferenca e përbashkët përshtyp me kryeministrin Rama, Zaev tregon çfarë bëri ai aso kohë e çfarë duhet të bëjë opozita sot, duke hequr vija paralele. Unë si Zoran Zaev nuk isha në opozit para 100 vjetësh.
Thjesht 21 muaj më parë isha në opozit, por nuk lejuam të japim përshtypjen para evropianëve se jemi kundër fillimit të bisedimeve të vendit ton me BE-n. Unë lusja leadershipin evropian për vendin tim që të na japin datë për bisedimet. Vetëm nëpërmjet dialogut mund të ketë zgjidhje. Ganeti, shefi i qeverisë shqiptare, foli për Schengenin ballkanik dhe bashkëpunimin ekonomik pa kufi, por ky dhe Bashkimi i Ballkanit me familjen europiane nuk hyn në preferencat e Rusisë, shtoi Rama, duke lënë të kuptohet se kush punon kundër këtij interesi i shërben ndikimit rus. Rusia nuk është një vend tifoz i Bashkimit Evropian, të bashkohemi me familjen europiane. Sa herë që kjo agjendë synohet, aq herë kush nuk është tifoz i Europës pa diskutim që sheh një oportunitet. Me zbatutash kryeministri shqiptar para përgatiti homologun Maqedonës për të larë borxhin, duke e paguar ai këtë herë drekën e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive, që do të mbahet në verën e këtij viti. Antarët e 4 familjeve në shtëpinë pranë zonës së liçeni do të përballen sërish me përmbarimin dhe policinë. Mëngjesin e të mërkurës në banesën e tyre ka mbërritur letra nga dhoma kombëtare e përmbaruesve privat, ku u bën të ditur se shtëpia do të prishet. Sipas dokumentit, ekzekutimi i vendimit është planifikuar në orën 10 të datës 25 mars. Pas marrjes së letrës, familjarët nuk fshehin tronditje, ndërsa bëjnë apel për ndërhyrjen e shtetit. Ata nuk pranojnë banesa sociale, por kërkojnë respektimin e kontratës nga pronari i tokës. Ndërkohë, Blerta Dervishi, nënë e 2 fëmijëve dhe efektive policie, deklaron se është e gatshme të flijohet për të mbrojtur shtëpinë, ndërsa u kërkon dijes kolegëve që më 25 mars do të jetë kundër tyre në mbrojtje të banesës dhe fëmijëve të saj. Le të ndjekim për pak rrëfimin e nënës së 2 fëmijëve dhe efektive së policisë Blerta Dervishi në një intervistë për A2 CNN dhe Ornella Jotin. Janë çështje gjykata vetëm për qytetarët e thjeshtë, për të vuajturit, të pafuqishmit, vetëm për të pafuqishmit janë gjykatat, për biznesmenat, për gjyqtarët, për deputetët, për ministrat. Nuk ka gjykata, nuk ka ndërhyrje nga shteti. Kurse për fëmijët tonë jo, nuk kanë pas një mbështetje absolutisht fare. Çfarë do bësh Blerta? Ke ku të shkosh? Në rast se shtëpia juaj do të shëmbet në 25 mars. Shtëpia ime do shëmbet bashkë me mua brenda. Kjo ndërtesë do ndërtohet vetëm mbi kockat e mia dhe mbi gjakun tim. Dhe këtë e deklaroj, dhe them drejt para të gjithë. Kjo ndërtesë që Aleksandër Gavoçi bashkë me përkrahët e tij, mbështetësit e tij, do ndërtoj mbi kufomën time. Në policët, punojësit e policisë janë të pafajshëm. Janë të pavajshëm në këto vendime. Ato janë me shpirt, me zemër, me gjithë qytetarët. Ke pasur reagime nga kolegët e tu? Qoftë edhe përmes telefonatave apo mesazheve që mund të kenë dërguar, ndoshta edhe atë ditë. Janë ndjerë keq. Unë me ato gëzojnë respektin ndaj meje dhe unë jam e privilegjuar që punoj me ato njerëz. Janë njerëz mallështor, janë njerëz me zemër. Ndërkohë në 25 mars do duhet sërish të përballesh me kolegët e tu. Është vërtet. Mund të përmballem, mund të ketë edhe përplasje, po i kërkoj ndjes. I kërkoj ndjes të gjithë dhe unë do përballem ndoshta. Nuk e di se si do jetë ajo ditë, nuk e di absolutisht. Do ta bësh për fëmijët e tu? Do ta bëj për fëmijët e mi që të kenë një stret më të përpashëm. Po nuk kam ku të shkoj më. Do të rrezikosh edhe vendin e punës edhe pse u pezullove një? Do të rrezikoj edhe vendin e punës. Çfarë do lloj vendimi që të merret ndaj meje, le të merret. Unë shtëpi nuk e lëshoj kurrë, nuk e lëshoj. Atë vend pune e kam fituar me djerës, si çdo kush. Dialogu duhet të vazhdoj pa u lidhur me taksën. Ky është mesazhi kryeministrit Ramush Haradinaj për shefen e diplomacisë europiane Federica Mogherini. Një ditë më parë ajo tha për Këshillin e Sigurimit se raundi i ri i bisedimeve do të niste sapo të hiqeshin tarifat.
Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj i kërkoi përfaqësueses së lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini të mos e lidh vazhdimin e dialogut me taksën ndaj produkteve serbe dhe të Bosnjë-Hercegovinës. Në një postim në rrjetin social Twitter, Haradinaj thotë: Dialogu kishte dal nga binarët shumë kohë para se të vendosej taksa. Arsyet e vërteta janë mungesa e transparencës, propozimi për shkëmbim territorësh dhe dështimi i zbatimit të marrëveshjeve ekzistuese. Dialogu mund dhe duhet të rikthehet pa u ndërlidhur me tarifën. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini i tha të martën Këshillit të Sigurimit të OKB-s se Kosova duhet të heqë tarifën ndaj mallrave serbe dhe të Bosnjë-Hercegovinës. Mogherini shtoi se pasi kjo të ndodhë do të organizonte menjëherë raundin e ri të bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e plotë të raporteve mes dy vendeve. Dialogu që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian është pezulluar që prej vendosjes së taksës doganore prej 100%. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se nuk do të marrë pjesë në dialog pa u hequr taksa. Kohrat kur Greqia i lutej Bashkimit Evropian të shpëtonte nga falimentimi duken të largëta. Sipas një raporti të ri të Fondit Monetar Ndërkombëtar, Greqia është mes vendeve me rritjen më të madhe ekonomike në Eurozonë. Greqia ka hyrë në një periudhë rritje ekonomike, e cila e rendit atë mes performuesve më të mirë të Eurozonës. Gjykimi vjen nga Fondi Monetar Ndërkombëtar në një raport të ri për ekonominë greke. Sipas këtij institucioni, në Greqi janë vërejtur një sër zhvillimesh pozitive. Presim që rritja të përshpejtohet në gati 2.5% këtë vit nga 2% që ishte në 2018. Kjo e vendos Greqinë mes vendeve që kanë rritjen më të madhe ekonomike në Eurozonë. Papunësia po ulet, edhe pse është ende në nivele të papranueshme. Qeveria po përmbush targetet e saj fiskale. Megjithatë, FMN shtoi se ekonomia mbetet e brisht, papunësia e lartë dhe nevojiten në reforma të mëtejshme. Greqia ishte vendi ku nisi kriza financiare e Eurozonës në vitin 2009 dhe ekonomia u godit shumë rënd. Asnjë vend tjetër në BE nuk ka marrë aq shumë paketa shpëtimi, por huadhëniet që arritën deri në 1,3 trilion euro erdhën me kushte të vështira. Athinës ju kërkua të reduktonte nevojën për borxhe dhe të reformonte ekonominë. Kushtet u përballen me rezistencë të fortë në Greqi dhe sollën kriza të thella politike, por si FMN, ashtu edhe Bashkimi Evropian mendojnë se vendi ka shënuar progres. Rritja ekonomike filloi në 2013 edhe pse jo në mënyrë të qëndrueshme. Gjithsesi vitin e kaluar u shënua një rritje prej më shumë se 2%, për herë të parë në më shumë se një dekadë. Pasi refuzuan për herë të dytë ujdin e rinegociuar të Theresa May me Brukselin, ligjvënësit britanik votojnë sot për mundësinë e një Brexit pa marrëveshje. Bashkimi Evropian reagoi me zhgënjim, ndërsa opozita kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Pasi refuzoi për të dytën herë ujdinë e rinegociuar të Theresa May me Brukselin, Dhoma e Komunëve në Britaninë e Madhe voton sot lidhur me mundësinë për t'u larguar nga Bashkimi Evropian pa një marrëveshje në datën 29 mars. Qeveria do të publikojë udhëzime për bizneset dhe gjithashtu propozime për kufirin irlandez. Në rastin e një shkëputje pa ujdi, Bashkimi Evropian tha se hartimi një strategjie përballë një skenari të tillë ishte më i rëndësishëm se kurrë pas disfatës së dytë të Mayt. Nëse edhe kjo alternativë refuzohet, të njëjtën do të zhvillohet një tjetër votim për zgjatjen e afatit të Brexit, pavarësisht garancive të reja nga Brukseli për ndryshimet ligjërisht të detyrueshme lidhur me mekanizmin frenues për Irlandën e Veriut. Ligjvënësit britanikë rrëzuan marrëveshjen e kryeministres me 242 vota në favor dhe 391 kundër. Shefi i ekzekutivit shprehu zhgënjimin për vendimin e deputetëve, duke thënë se as dalja pa marrëveshje dhe as zgjatja e afatit të Brexit nuk janë zgjidhje. Vazhdoj të besoj se gjëja më e mirë është që Britania e Madhe të shkëputet nga Unioni në mënyrë të rregullt me një marrëveshje. Ujdia që negociuam ne ishte vërtet më e mira e mundshme. Lideri i laboristëve Jeremy Corbyn kërkoi që mundësia e një divorci pa ujdi të hiqet nga tryeza dhe bëri thirrje për zgjedhje të parakohshme. Afati i kryeministres për të zhbllokuar krizën duket se ka përfunduar. Ndoshta është koha që të mbajmë zgjedhje të parakohshme dhe që njerëzit të zgjedhin qeverinë e tyre të re. Ajo që do të ndodhë tani nuk është e qartë, Dhoma e Komunëve është e përçarë.
me disa që kërkojnë një marrëveshje më të mirë me BE-n dhe të tjerë që mendojnë se në pikën aktuale është më mirë divorci pa ujdi. Vion situata e rëndë në Venezuelë, ku përveç energjisë elektrike mungojnë ushqimet, paratë dhe ujë i pishëm. Presidenti Maduro akuzon Shtetet e Bashkuara se qëndrojnë prapa këtij sabotimi, ndërsa lideri i opozitës thotë se për rrëzimin e Maduros të gjitha opsionet janë në tavolinë. Venezuela po kalon periudhën më të keqe të saj që prej nisjes së krizës. Në të gjithë vendin ka mungesë të theksuar ushqimesh, energjia elektrike dhe parash. Blackouti që ka goditur rënd shtetin amerikano-latin prej disa ditëve ka lënë banorët pa furnizim me ujë. Qytetarë të shumtë u mblodhën në lumin Guaire e në afërsi të Caracasit për të mbushur kontenjer me ujë, i cili nuk mund të konsumohet, por vetëm të përdoret për qëllime sanitare, ndërsa mungesa e energjisë elektrike vijon të godas Venezuelën, veçanërisht sektorin e përkujdesjes shëndetësore. Presidenti Nicolás Maduro vijon akuzat ndaj Shteteve të Bashkuara. Disa ditë pas sulmit të kryer nga SBA përmes mënyrave kibernetike, mund të themi se fitoria është në duart tona. Tani na takon ne që të konsolidojmë fitoren në luftën për energjinë elektrike dhe të bëjmë të mundur që të kemi një sistem energjetik të sigurt, të qëndrueshëm dhe të fuqishëm. Mëtej ai tha se posedon prova të qarta për akuzat ndaj SBA-ve dhe saktëson se sulmet kibernetike nisën nga Houstoni dhe Chicago. Jashtë vëmendjes së autoriteteve nuk mbeti as lideri i opozitës Juan Guaidó. Kemi hapur një hetim ndaj qytetarit Juan Guaidó. Dyshojmë se ai është implikuar në sabotimin e sistemit kombëtar të energjisë elektrike që ka ndodhur që prej 7 marsit. Guaidó u përgjigj ndaj këtyre akuzave duke organizuar protesta të shumta në kryeqytetin e Venezuelës. Ai tha se të gjitha opsionet janë në tavolinë dhe se shumë shpejt do të zhvendoset në zyrën e tij të pallatit presidencial. Dalemi në sport, Juventus dhe Manchester City janë dy skuadrat e radhës të kualifikuara në çerek finalet e Champions League. 3 gola nga Cristiano Ronaldo i ndihmuan Bardezin të realizonin misionin në duket pamundur për të përmbysur dizavantazhin 2-0 ndaj Atleticos Madridit. Ylli portugez udhëheqi skuadrën drejt një triumfi të madh me Juventus që konfirmohet si një prej pretendentëve për ta fituar trofeun. Sukses i lehtë për Manchester City që përballë Schalkes kualifikimin e kishte siguruar që prej 90 minutave të para. Ekipi i Pep Guardiolës se ktheu në ndeshje stërvitore duke fituar 7-0 dhe kalon më tej me rezultatin e përgjithshëm 10-2. Kemi ardhur në fund, ju kujtoj edhe një herë përmes titujve zhvillimet më kryesore të ditës deri në këto momente. Seanca e sotme parlamentare nisi me betimin e 7 deputetëve të rinj të opozitës. Listës së të pabindurve pritet të shtohen dhe të tjerë, duke çuar numrin e opozitarëve të rinj në 16. Jashtë kuvendit, opozita kishte rezervuar një protestë simbolike me hedhje kapsollash, pankarta kundër qeverisë dhe një banderol ku shkruhej Parlamenti i Krimit. Policia kishte marrë masa paraprake duke rrethuar kuvendin. Paralelisht me seancën parlamentare, Basha avionte takimin me banorët të Peshkopis, lideri i demokratëve bëri thirrje për pjesëmarrje masive në protestën e 16 marsit, si e vetmja mënyrë për të larguar qeverinë e lidhur me krimin. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev mesazh opozitës shqiptare: mos pengoni integrimin. Unë nuk veprova si ju luta Bashkimit Evropian të jepte dritën jeshile vendit tim. Gjatë konferencës së përbashkët Rama u ndal tek influenca ruse, e cila sipas tij nuk e do integrimin e Ballkanit Perëndimor. Dialogu duhet të vazhdojë pa u lidhur me taksën. Ky ishte mesazhi i kryeministrit Ramush Haradinaj për shefin e diplomacisë europiane Federica Mogherini një ditë më parë. Ajo tha për Këshillin e Sigurimit se raundi i ri bisedimeve do të niste sapo të hiqeshin tarifat. Pasi refuzuan për herë të dytë ujedin e rinegociuar të Theresa May me Brukselin, ligjvënësit britanik votojnë sot për mundësinë e një Brexit pa marrëveshje. Bashkimi Evropian reagoi me zhgënjim, ndërsa opozita kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Kemi ardhur këtu në fund, ju kujtoj si gjithnjëse për zhvillimet më të fundit mund na ndiqni dhe në faqen tonë zyrtare në internet @2cnn.com. Bashkëndajemi këtu, mirupafshim. Unë jam Denisa Pasholli dhe ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.